Maqedonisë, të cilët u kanë prezantuar pjesëtarëve të grupit këtë detyrë vetëm si fotografim dhe komunikat me kërkesë për të drejtat e shqiptarëve. I akuzuari për terrorizëm në këtë ngjarje thotë se liderët e ndjerë të grupit Beg Rizaj dhe Mirsad Recaj kishin qenë të sigurt në mbrojtjen dhe përkrahjen e shtetit pasi kishin thënë se gjithçka është rregulluar. Por askush nuk e kishte paramenduar se policia do të vijë të sulmojë dhe çkaktoj luftim. Ai pranon se ka marrë pjesë në sulmin në Gushinc dhe në lagjen e Trimave, por thotë se nuk kanë patur qëllimin që të dëm dikujt. Ai tregoi se gjatë sulmit në Gushinc kanë patur një polic bashkëpunëtor. Sulejman Osmani i akuzuar për luftimet në lagjen e Trimave, i cili po gjykohet ndaras nga grupi tjetër, pohon se ngjarja është një inskenim i shtetit. Ai nuk tregoi emra konkret të funksionarëve të përfshirë, por i quajti simsit ose persona që shkojnë ta kërkojnë një nuse prej familjes. Osmani shpjegoi gjithë kronologjinë e planit dhe realizimit të luftimeve, por tha se asgjë nuk kishte shkuar sipas planit, pasi u kishin thënë diçka tjetër dhe u kishte dalë diçka tjetër. Ideja për të ardhur në Maqedoni sipas Osmanit kishte fillë që nga viti 2014 dhe që atëherë ishin bërë përgatitje për rekrutime për të ardhur në Maqedoni dhe për të dalë me kërkesa për avancimin e të drejtave të shqiptarve. Sulejman Osmani tha se ai ka qenë pjesëmarrës në sulmin e kullës policore në Gushinc dhe se aty e kishin marrë armatimin me lehtësi dhe i kishin lidhur policët e tjerë pasi kishin patur ndihmën e njërit prej policëve që kishte qenë në roje atë natë. Osmani kishte qenë përgjegjës për fshehjen e armatimit të vjedhur nga kulla, por atë armatim nuk ishin arritur ta përdorin, pasi plani kishte shkuar keq dhe pjestarët ishin armatosur që nga teritori i Kosovës dhe kishin hyrë në Maqedoni në lagjen e Trimave. Filluam të dyshojmë se diçka nuk është në rregull dhe kërkova të shkojmë në Likov, e jo në Kumanov, sepse Sadulla Duraku, kryetari i Likovës, ishte msit bashkë me disa të tjerë. Osmani tha se persona nga Maqedonia i kishin pritur dhe transportuar me makinë të ndihmës së shpejt, si kamuflim, dhe u kishin premtuar se për ta janë organizuar 20 makina të mbushura me karburant, janë siguruar banesa, ushqim dhe pije, dhe i kanë siguruar se do të jenë në mbrojtje vazhdimisht dhe se puna e tyre e vetme është që të veshin uniforma dhe të fotografohen dhe të dërgojnë një komunikat me kërkesat për të drejtat e shqiptarve. Begu dhe Mirsadi na thonin flini të qetë, nuk ka nevojë për panik, puna është e garantuar. Edhe kur nisën krismat, ata na thonin rini të qetë se policia mund të vijë të bëjë ndonjë kontroll, por do të kthehen sërish. Tregoi Osmani. Grupi kishte shkruar tashmë komunikatën me tre kërkesa kryesore, por nuk ishte arritur ta përcjellë. Kërkohej zbatimi i marrëveshjes së Ohrit dhe federalizimi i shtetit, zbardhja e rasteve të montuara politike dhe referendum për themelimin e Republikës Ilirida, që sipas tyre do të mund të integrohej në Bashkimin Evropian dhe në NATO. Sulejman Osmani akuzohet për terrorizëm sikurse grupi prej 29 të akuzuarve, kryesisht kosovar, por ai ishte në arrati në Kosovë, derisa e kapi policia. Procesi gjyqësor i grupit me numrin më të madh të akuzuarve tashmë kishte hyrë në shqyrtim kryesor, kështu që për atë filloi gjykimi veçantë me trupin e një gjyqësor. Nesër prokuroria do t'i thotë fjalët përfundimtare për rastin lagja e Trimave, në bazë të provave dhe fjalimeve të akuzuarve në gjykatë.